E bija e hënës dhe e diellit. Ish një nënë, kish një djalë. Të vetëm e kish. E donte me përgjëratë. Djali dilte për gjah. E nëna e porosiste. Bir, bir. Gjithë maleve të gjuash, veç në mal të kuçedrës mos të gjuajsh. Se kuçedra është shumë e keqe, bir. Të ha, të përpin. Atje kanë shkuar shumë trima e nuk janë kthyer prapë. E djali nuk e dëgjoi nënën, po dëgjoi vashën e zemrës, se vasha i tha: Trim, në më do mua, në asnjë mal të mos gjuash, e vetëm në mal të kuçedrës të gjuash. Trimi e donte shumë vashën e bukur, e nuk ia shkelte kurrë fjalën. Pra u ngrit e shkoi të gjuajë në mal të kuçedrës. Sapo u ngjit atje lart, zuri të lëkundet dheu me gjithë gurë e drurë. Ja vo i doli përpara kuçedra e madhe me shtatë krerë e shtatë brirë, me sy si pishtarë të ndrezur e me gojën sa një shpellë, me flatra në kurriz si krahët e lakuriqit të natës, po shumë të mëdha. Nxirrte tym e flakë të verdhë nga goja. Kjo flakë digjte e përvëlonte barin, lulet, shkurret e pemët. Përpoqi tri herë bishtin e u bë tërmet i madh. Po djali nuk u tremb. Vuri shigjetën në arkë, shigjeta u nis, fërshëlleu, po nuk i bëri asnjë gjë kuçedrës. I ra me shtizë, po as shtiza nuk i bëri gjë. Nxori shpatën, po kuçedra lëshoi një gramë kaq të fortë sa djalit i ra shpata nga dora. Kështu trimi mbeti përballë kuçedrës pa shigjeta, pa shtizë e pa shpatë. Kuçedra qeshi me të shtatë gojët, iu afrua, e përcëlloi me flakë e i tha: Tani unë do të ha, o djalë, se ti shkele malin tim. Nuk e dëgjuar ti se ai që shkel këtë mal nuk mbetet i gjallë? Këtu kanë ardhur shumë trima të tjerë para teje e të gjithë i kam ngrënë. Edhe ty do të ha, bëhu gati. Moj kuçedër stërkuçedër. Unë e shoh se ti do të më hash. Me të vërtetë qenke shumë e fortë. Të lutem vetëm një gjë. Më lër të shkoj gjer në shtëpi që t'i kërkoj nënës uratën e vdekjes. Pastaj do të kthehem këtu që të më hash. E ç'do të më japësh ti mua që të të lë të shkoj? E pyet kuçedra. Do të të jap besën time, i thotë trimi. Mirë, nëma besën e shko. Djali i dha besën kuçedrës, zbriti malin, shkoi drejt në shtëpi e i tha nënës. Nëna lëshoi kujën. Qau e bubutiu, bir o bir. Ç'u desh ty të shkoje në mal të kuçedrës? Pse s'më dëgjove mua? Mos shko. Jo, nënë. Duhet të shkoj se i kam dhënë besën kuçedrës. Trimi buzëqeshi i hidhur e u përgjun që nëna t'i jepte uratën. Ai i puthi dorën, ajo i fali uratën, u vesh me të zeza e u mbyll në shtëpi. Djali shkoi te vasha e zemrës dhe i tha: Të falem moj e bukura ime. Kam ardhur të të lë lamtumirën se unë do të shkoj e nuk do të kthehem më. Do të më hajë kuçedra se më zuri tek gjuaja në malin e saj. Shigjeta nuk i bëri gjë. As shtiza nuk e preku, edhe shpata më ra nga dora kur u mata ta qëlloj. I dhashë besën se do të kthehem prapë të më hajë. Pra mbeç gëzuar, moj e bukur. Vasha vuri buzën në gaz. Të vjen keq se do të të hajë kuçedra? Jo, moj e bukur. Ti më ke falur kaq ngazëllim me bukurinë tënde e me buzëqeshjen tënde, sa shkoj në vdekje pa asnjë pendesë. Qofsh e lumtur e rri me shëndet. Se dua të arrij shpejt, se më pret kuçedra. Prit, thotë djali, se do të vij dhe unë në mal me ty. E djali u vrenjt. Mos eja, e bukura ime, se atje tunden gurët e drurët. Kuçedra është shumë e keqe. Të përvëlon, të ha, të përpin. Unë nuk vij, por po të rrish edhe ti me mua për nga herë. Djali i kthehet. Nuk mund, moj vashë. I kam dhënë besën kuçedrës se nuk e shkel dot. E më mirë i vdekur se sa besëshkelur. E bukura qesh përsëri e i thotë. Unë do të vij me ty. Vasha i hypi kalit të bardhë, trimi i hypi kalit të zi, i amuar përpjetë malit të kuçedrës. Vasha dukej si e veshur me dritë. Djali e shikonte e drithërohej. E thosh me vete. Qysh ta hajë këtë bukuri kuçedra? Ah, sikur të kisha tri jetë, do t'ia falja të tria kuçedrës që ta linte vashën të kthehej në shtëpi dhe të rronte e lumtur. E bukura e vuri re se ai diç bluante në mendje dhe e pyeti. Ç'mendon ti, o trim? Edhe ai ia tha çfarë mendonte. Të kisha pasur, moj e bukur, tri jetë, do t'ia falja të tria kuçedrës që ti të shpëtoje e të ktheheshe përsëri në shtëpi e të rroje e lumtur. Ajo e vështroi të gaz. Edhe pa ty? Po, qoftë edhe pa mua. Kaq shumë më do? Shumë të dua. Ndërkaq bubulloi tërë mali. U tundën gurët e drurët, doli kuçedra me shtatë krerë dhe ia mori këngës. Lumja, unë e lumja. Kisha një e m'u bënë dy, po më vjen një vashëz e njomë. Do ta ha e do ta përpi. Vasha e bardhë qeshi dhe ia ktheu. Mjerë ti e mjera moj kuçedër. Kishe një e s'ke asnjë. Dhe ti vetë do të hysh në fund të dheut se ky mal është i njerëzve e do të jetë i njerëzve. Vasha e trimi iu afruan kuçedrës e kjo zuri të mprehë dhëmbët e të lëshojë zjarr nga goja. Por me një të shikuar, vasha e mbërtheu në vend. Kuçedra u tremb e u mundua të prapset. Cila je ti, moj vashë e bardhë që më kall të ngjethura në shtat? Ç'është kjo dritë që të furfurin në fytyrë? Ç'është ky zjarr që po më djeg kështu? Unë jam e bija e hënës dhe e diellit. Jam pika e qiejve që bie kudo, në male e fusha, mbi kryet e liqeve për të mirën e të mirëve, për shpëtimin e njerëzve. E ç'e ke ti këtë trimë, moj vashëz e bardhë? E kam shoqin e jetëve. Vashë mbi vashëzat e dheut ia kthen kuçedra. Kthehu e gëzuar. Trashëgofsh të rinjtë tënd me trimin e zgjedhur. Paski qenë të dy të besës e më mundët. Po ti moj kuçedër e stërkuçedër, ç'do të bësh tani? E pyeti e bija e hënës dhe e diellit që mbante në dorë një shigjetë drite, pikën e qiellit. Meqë ti më munde, unë s'ka më vend në këtë botë. Do të hyj në fund të dheut e nuk do të dal më kurrë. Dhe kuçedra u zhduk e nuk doli më. Ndofta u dogj u bë hi, ndofta u fut në fund të dheut. Ata të dy, vasha e bardhë dhe trimi i besës, ruan e trashëguan jetë pas jete. Edhe në mal të Kuçedrës, gjahtarët zunë të venë për gjah si në gjithë malet e tjerë. Atje zunë të kumbojnë këmborët e kopesh dhe sëpatat druvarësh, sepse jeta e mundi vdekjen.